revoltohen fansat duke shkruar komentet të pafundme në faqen zyrtare të Big Brother VIP Albania, kur doktoresha ka folur për sa i përket përgjigjet të analizave për sëmundjen e Luis Elit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sepse ato dolën brenda pak orëve, fansat janë të revoltuar jo vetëm me produksionin, por edhe me spitalin se po bën një mashtrim dhe një manipulim të hapur. Janë jo pak ato fansat dhe personazhe VIP në mbrojtje të Luis Elit që nuk e besojnë se ato analiza që dolën gjatë spektaklit janë të vërteta. Se nëse do bëjmë ekzaminime për sa i përket sëmundjes tumorale, nuk mund të themi se dalin aq shpejt, sepse nuk janë vetëm analizat e gjakut ato që tregojnë sëmundjet e tumorit.